thoni ju, ky është plazhi Gjeneralit. Sepse është i Gjeneralit, thonë gjëra të ndryshme. Fabio, se i thoni Gjeneralit? Po. Pasi Gjenerali, në kohën që po ndërtoi sporti i Sazanit, vinte këtu dhe bënte plazhin për shkak se është i vetmi plazh me rrërë. Dhe i këndshëm për të qëndruar. Italian, me siguri. Gjenerali italian. Gjenerali italian që gjente këtë. Shiko, mua më duket si deti kuq, ëh, aq ngjyrë të kuqe ka marr, shiko. Shiko. Shiko sa e kuqe është. Si vjen? Se del kjo rrëra e kuqe nga këto, nga gjila. Plazhi është shkëmbinjve ranor, kur vjen pranë detit, shpleh dhe krijon këtë ngjyrë, po thoj se të kuqe. Ky është një plazh që më shumë i orientojmë ne turistat për të ardhur këtu. Pasi nuk është ai plazh i standard. Ne do me thonë jutës kafeve. Po, jutës kafeve, sepse ai njëri kanë pa mundur, sepse nuk ka mod. Kështu që detyrimisht, kur na kërkoj një plazh të veçan, pasi gjithë Sazani është me shkëmbin, kjo është një plazh që dhe ne mund të akostemi pare kollaj, dhe përveç asaj mund të shkojnë dhe është plazh i pastër, për shkak se... Që si është? Rallë herë shkele makë me njëri. Shiko detin, se nuk ka njerës, prandaj, shiko si është deti. Dhe është komplet e kuqe, shihje. Është si ishull. Dhe kjo është e bukur, është i thonë plazhi fantazëm, por është plazhi Gjeneralit, se erë duket erë zduket. Po, për shkak të zbaticave, ndonjëherë zjerohet këtu, ndonjëherë shfaqet në gjitur, mbas a di shkëmbit atje. Ne kishim fatin që ta vizitojmë në... E gjetëm sot, goxhat dhe të zjeruar. Dhe, diqa keni bërë mirë që nuk keni lënë njerëzit të lënë plera këtu. Po, nuk pash asë një plerë këtu, se unë jam bëtë të kontrolore pa të tërtije të një. Fabio, që është ajo gjoja atje? Ajo është një anje voglë, e cila transporton të burë, është përdorur për ndërtimin e molit. Dhe në 97, në kone eksodit, e morën disa persona për të njësur në drejtim të Italis, por urtimi të tyre ishte shumë i shkurtër, si që e shojim. Ka që të tuen? A, i shishte. Qa nuk kam bërë shqiptarët? I kam përdorur të gjitha, i ka shfrymzuar të gjitha që t'i ikin. Kam besimin e madhë që do t'i përdorin të gjitha të vinë. Nuk e di, Fabio, unë jam naive shumë, apo mua më duke sikur po ndryshon edhe ka ndryshuar në mënyrë të tillë që njerëzit tani po shikojnë në vendin e tyre. Domethënë, unë vetë rria dikur në plazh. Tani nuk bën vaki, tani vi vetëm në det. Dhe kjo po ndodh me shumë shqiptarë të tjerë. Çështja është se vit mbas viti dhe ligjet fillojnë dhe lirohen. Pasi ka qenë edhe monatoriumi, shumë blonjat nuk kanë qenë në Karaburun dhe jo më në Sazan. Dhe Sazani ka disa vite që është lejuar që të vizitohen nga turistat. Dhe avash po ngrihemi, po bëhemi tamam si në ato vendet jashtë shtetit, turizmi jon po bëhet tamam si një shujtë e Greqisë, nuk mund të themi. Kështu që Fabio nga Vlora, edhe çunat e tjerë të Vlorës, nuk janë çunat e gomoneve që ju keni fri. Janë çunat e gomoneve të turizmit. Kjo është e bukur, skafe, jate, gomone, gjitha të thjellin në Sazan Karaburun. Dhe shumë shpejt, kur ti të vish në Vlorë, nuk do kesh asnjë arsye për të ndënjur tek lungomaret të pish kafe për shembull. Aty rri ti e pasdite, po paraditën të gjitha shpenzoje këtu. Hajde edhe te plazhi Gjeneralit. Ne jemi anije bëja me dorë. Në qoftë se jemi me skafe dhe me bark, po jemi me Fabion që e gjen te Bologna, siç e gjeta unë sot. Hajde dhe gjithu te plazhi Gjeneralit. Gjithmonë nëse premtojmë që ta ruajmë kështu. Plazhi është premtim. Po bëre pis pastaj, ta dërgojmë në shtëpi gjopën.